Në këtë libër se e fillim mund t'ju duket se ka një përbërje fetare, por patjetër që në pjesën e fillim të librit është një diçka për çështje fetare, por në brendësi të tij kemi edhe mbi lindjen e Skënderbeut, kemi edhe mbi etnografinë shqiptare, kemi edhe mbi kostumet shqiptare, kemi edhe mbi popullsinë shqiptare. Pra kemi një përshkrim të gjerë të historisë dhe të kulturës shqiptare. Misioni në vitin e Zotit 1652. Po vazhdoj letrën e parë që është drejtuar zotërinëve patronë teje të nderuar dhe të lartë, fort të nderuar, zotërinëve kardinal të kongregatës së shenjtë të propagandës Fide. Madje disa raste të veçanta të misionit të Shqipërisë. Rreth krishtërimit të maleve të Shqipërisë, kapitulli 2, faqja 33. Della Cristianita degli Monti d'Albania. Nuk ka asnjë dyshim. Në kapitullin e 3 do të shikojmë nga dorëshkrimet origjinale të asaj kohe, të mbledhura nga fretërit, të cilët ato shkonin qytet me qytet dhe fshat me fshat dhe marrin shënime mbi popullsinë shqiptare, mbi cilësitë shqiptare, mbi zakonet shqiptare, mbi doket shqiptare, mbi fiset shqiptare, ku banonin, cilat fise në çfarë fshatra banonin. Në dorëshkrimet e kapitullit të 3 gjithashtu do të shikojmë për një popull të lashtë, i cili ka ardhur nga një vend tjetër. Pra, flitet për një popull me flokë të verdha, me ngjyrë të bardha, në fajdie, në grabitin e njerëzve dhe shitjen e tyre si skllëvër. Salt të përgatitur me dorëshkrime të viteve 1630-1652, ku këto dorëshkrime, siç e kam theksuar edhe në programin e mëparshëm, gjiten në bibliotekën e fermës së Italisë dhe atje janë zbuluar dhe janë nxjerrë në pa nga shumë i nderuari kërkuesi Mark Palnikaj, i cili, siç thekson ai, këto dokumente për qindra vite me radhë, për më se 360 vite me radhë, janë në rafte të pluhurosura të bibliotekës së fermës, ku nga shumë dietarë dhe kërkues historian të botës këto letra janë lexuar, asnjë nuk e ka marrë mundimin që t'i përkthej dhe fal të nderuarit zotit Mark Palnikaj, sot ne i kemi në dorë. Që në atë kohë zotëronte kudo në çdo cep të Shqipërisë dhe të Ballkanit, se si ka përdorur forcën dhe dhunën për të kthyer popullsinë shqiptare ortodokse apo të krishterë për ta kthyer në fenë që predikon në fenë e Islamit. Biblioteka, ku ruhet ky dokument, ka mirafaqe, dorëshkrime dhe libra mesjetar, por ky dokument është i vetmi ku flitet për Shqipërinë. Përshëndetje miq, ju përshëndes unë Mimoza Elezi. Ky libër përbëhet nga dokumente të arkivës së qytetit të Fermos të Italisë, të shkruara në vitin 1630-1650, ku këto letra janë letra të shkruara me dorë. Kur i shfaq këto librat e botuara me arkivat e Venedikut ose me arkivat e Vatikanit ose me arkivat e Romës, që ato dokumente po i nxjerr duke paguajtur nga xhepi zoti Mark Palnikaj, një pjesë tjetër shqiptar më thoi, "Moj ti e poshtër ti që ke bërë dorë kishës kisha të përdorën ty." Po ç'i kemi këto hamendi or vlla. Ma nuk kemi ndërgjegje, nuk kemi ndërgjegje kombëtare, çdo të thotë të jesh komb dhe çdo të thotë të jesh fe. Kur është puna për punën e historisë dhe për arkivat të shkruara në atë kohë, ju pëlqen apo nuk ju pëlqen, ato janë çështje kombëtare. Nëse ju nuk e keni ndjenjen e çështës kombëtare, nuk kanë çfarë t'ju them dhe vërtet nuk mund t'ju jap përgjigje fare. Pra, këtu në dorë tani momentalisht kam këtë libër ja. Ky libri, Relacion Universal, që është shkruar nga Fra Giacinto Sospelo, i zanafillës së suksesit të misionit apostolik të fretërve minor observant të asaj kohe. Dhe këtu përmbahen dokumentat. Ja ti tregoj, ta shpalos pak librin dhe të shikoni shkresën origjinale. Shikoni. Pra, po shpalos. Këtu është shkresa origjinale. Nga njëra anë kemi shkresat arkivore origjinale, nga një anë tjetër kemi përkthimin edhe në italisht edhe në shqip. Dhe të mundohem të lexoj me paragrafe sepse është një periudhë e errët. Prandaj këto dokumente për ne kanë më shumë rëndësi se gjithçka tjetër. Çfarë përmban ky libër? Pra, libri Relacioni Universal, shkruan autori. Këtë libër ja kushtoi më shumë mirënjohje Relacioni Universal gjerman. Çfarë përmban libri në hyrje gjermanë që kanë shkruar për historinë shqiptare. Po lexoj pak disa pjesë të këtij libri, këtë fragment nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë, Relacioni Universal. Në hyrje, çfarë përmban libri në hyrje? Libri që po ju paraqesim është një dorëshkim i pjesës së parë të shekullit të 17 sipas shënimeve në krye të shumicës së faqeve të tij dhe disa datave të shënuara në vende të veçanta. Po ju prezantoj me hyrjen. Besojmë se materiali që përfshihet në të duhet të ketë filluar të shkruhet në vitin 1634 dhe duhet të ketë përfunduar në vitin 1650. Është i ruajtur në bibliotekën e Bashkisë së Qytetit të Fermos në Itali, të quajtur Biblioteka Civica Romolo Spezioli, me skedën 4
E7, numër 58 të shekullit të 17, ndjekur nga titulli Giacinto da Sospello, Relazione universale dell'origine e successo del missione apostolica dei frati Min Osrifor del Serafico pres Francisco nel Regno d'Albania. Mbi dokumentin. Pra, ky libër përbohet nga dokumente të arkivës së qytetit të Fermos të Italisë, të shkruara në vitin 1630-1650, ku këto letra janë letra të shkruara me dorë, janë letra arkivore të nxjerra nga miku i Mark Palnikaj, i cili për të nxjerrë këto dokumente, ai pagua nga xhepi i tij. Përmbajtja e librit. Pra çfarë përmban ky libër? Përveç fjalës hyrëse, libri është i ndarë në 6 kapituj, që vijojnë në faqen numër 1, në kryet ka shënimin Relazione del Missione del Albania. Pra, i kemi të dhëna mbi Albaninë, mbi Shqipërinë, në arkivat e botës, por duhen patriot shqiptar që t'i nxjerrin këto dokumente. Del origine, qualità e costumi dell'albanesi. Pra, që shikojmë, kemi edhe përbërjen e qytetit, të popullsisë, të fesë, të kostumeve shqiptare të asaj kohe. Capitolo 5. Del origine delle miss apostoliche mandati nel Regno di Albania, faqe 30. Në këtë kapitull përfshihet historiku i 16 misioneve të kryera nga viti 1634 deri në vitin 1649, të shkruara nga faqja 35 deri në faqen 477. Në faqen 35, misioni e parë është i titulluar Relazione del difficoltà, successi, gesti, frutti, travagli e persecuzioni occorse nella missione d'Albania dell'anno 1634 sino all'anno 1650. Këtu fillon historiku i misionit të parë dhe vazhdon me historikun e 16 misioneve që përfundojnë në faqen 477, me shënimin përmbyllës në gjuhën latine. Kapitulli 6, El ultimo catalogo degli miss et operari, o coad që hanno fatiato nella miste Albania, faqe 478. Në këtë kapitull ka një biografi të shkurtër të gjithë klerikëve që kanë punuar në Shqipëri gjatë kohës që është përshkruar në këto misione. 10 Augusti 1624, Paolo Amantua. Perasi është një vendbanim në afërsi të Kotorit në malin e Zi, ku në vitin 1652 ndodhe në qendër kishtare e rëndësishme e fesë katolike romane. Ky shkrim bëhet me ndërim të martirit Padre Paolo nga Mantova, martirizuar në afërsi të lumit Cem dhe Fra Salvatore nga Ofida, të vdekur duke u vrarë me shpatë buz lumit Cem në Kelmen më 14 i 2 1644. Ngjarjet dhe të dhënat më të rëndësishme të përshkruara në këtë libër dhe e lexoj së bashku me ju dhe e shfaq për ju teksa e lexoj këtë libër. Ngjarjet dhe të dhënat të rëndësishme të përshkruara në libër. Biblioteka, ku ruhet ky dokument, ka mjera faqe, dorëshkrime dhe libra mesjetar, por ky dokument është i vetmi ku flitet për Shqipërinë. Gjatë 370 viteve që ky libër ka qëndruar në këtë bibliotekë, mund ta kenë parë dhe shfletuar shumë studiues italianë të huaj, por askush nuk ka shfaqur interesimin më të vogël për publikimin e tij. Autori i këtij libri, dorëshkrimi Fra Graziano da Sospello, ka qenë disa vite vikar apostolik i Shqipërisë dhe përveç këtij libri ka lënë edhe disa dokumente dhe relacione të shkruara në arkivin e propagandës, në arkivin sekret të Vatikanit, në arkivin e shtetit në Modena dhe në disa arkiva të tjera të publikuara në pjesë të tyre nga studuesi shqiptar Iniat Zamputi dhe nga studuesi italian Lorenzo Tacella. Dhe është goxha libri, ja shikoni. Sa dora ime i trash, 1300 faqe. Për praninë e këtij dorëshkrimi, informacionin e parë e kam marrë nga njoftimi i publikuar nga Levici. Jam interesuar pranë kësaj biblioteke dhe më kanë thënë që dokumenti nuk është publikuar asnjëherë dhe më kanë dhënë të drejtën e publikimit me disa kushte të vendosura në mënyrë zyrtare midis meje dhe bashkisë së qytetit të Fermos. Ata më dhanë të skanuar me mundësitë teknike që kisha në institucionin e tyre, por shkrimi, transkribimi dhe këto kopje ishte gati i pamunduar për shkak të cilësisë së kopjes së realizuar nga ata. Mbas një viti e gjysmë me punë këmbgulëse, sot libri është gati për publikim. Dhe libri është në dorën time, pas një pune shumë të gjatë të zotit Mark Palnikaj, që e përshëndes dhe uroj me gjithë zemër. Është një punë kolosale, të botosh një libër me minimi 300 faqe, ku ta kesh edhe në latinisht, pra me shkresat origjinale, edhe në italisht, edhe në shqip, dhe të shfaqesh këto dokumente mbi historinë shqiptare, mbi folklorin shqiptar, mbi veshjen shqiptare, mbi emisionin shqiptar të viteve 1600, pra një periudhë errët ku jemi zero nga dia.
Çfarë përmbajtje ka libri? Si që përmendëm edhe më sipër, libri është ndarë në 6 kapituj dhe përshkruan historikun e 16 misioneve fetare të kryera nga autori nga viti 1634 deri në vitin 1650. Atë përshkruan përpjekjet që bënë misionarët katolik për edukimin fetar dhe social të popullsisë shqiptare, ku ato punuan. Libri përveç anës fetare, e cila përbën afërsisht gjysmën e këtij publikimi, edhe për këtë pjesë nuk do të flasim në këtë fjalë hyrëse. Përmban anën sociale dhe historike për të cilën do të japim shkurtimisht disa njoftime. Në kapitullin e parë ka një përshkrim të shkurtër mbi historikun e krishterimit në Shqipëri. Në faqen 7 jepen të dhëna të rëndësishme për krishtërimin në Durrës dhe zonat në varësi të tij që shtrieshin nga Mundëzëqeja deri në Dibër. Në faqen 10 përshkruan kelmendasit të cilët ai vlerëson si më të fortët shqiptar të fushës dhe të maleve. Në faqen 12 flitet për Berishën dhe Sapën dhe për një betejë të tyre me turqit. Në faqen 16 dhe 17 flitet për zonat e Matit dhe përshkruan se ku ka lindur Skënderbeu. Në faqen 23 përshkruan se në kundërshtim me mësimet e fesë, banorët festonin festat fetare me abuzime të mëdha dhe me gabime që për fretërit katolik ishin të palejueshme. Në faqen 114 flet se si disa njerëz të këqij ishin vjedhur në vulën e fretërve dhe kishin vullosur dokumente që i kishin hartuar vetë për të kompromentuar dhe penalizuar fretërit në raport me sundimtarët turq. Në faqen 19 jepet një historik i shkurtër i Shqipërisë bazuar mbi dokumente që sot cilësohen si të pavërteta në lidhje me origjinën e popullit tonë. Në faqen 123 Sospelo viziton kishën e Deçanit dhe na jep informacion me rëndësi si përkthyes merr i peshkevin e dioqezës së Shkupit, Don Dre Bogdanin, xhaxha i Pjetër Bogdanit, i cili zotëronte gjuhën shqipe dhe serbishte, turke dhe italiane. Në faqen 131 ka përshkruar me detaje luftën e kelmendaseve me 700 burra kundra ushtrisë së Vuçi Pashës së Bosnjës me 30.000 ushtarë dhe humbjen e pabesueshme që kelmendasit i shkaktojnë kësaj ushtrie. Po aty përshkruan edhe për sjelljen e këtij pashaj me banorët e fushës që përshkruhet si sjellje korrekte dhe fisnike. Në faqen 141 dhe në vazhdim, në 3 faqe përshkruhet me imtësi se si pajtoheshin ngjashjet në Tropoj midis Gashit dhe Krasniqes. Çuditërisht, ajo metodë është përdorur deri në vitin 2000 në disa zona të Tropojës. Në faqen 142 përshkruan hollësisht se si ka përcej Drini me rrëshqitje prej lëkure, metodë që është përdorur deri në vitet 1970 në fshatrat e Pukës. Në faqen 149 përshkruan shkolla që kishin hapur pritërinjt në gjuhën shqipe për fëmijët 8 deri 10 vjet, por edhe më të mëdhej. Aty tregohet se shkollat nuk kishin karakter vetëm fetar, por edhe shkencor. Në faqen 154 përshkruhen ngjarje supersticioni në kundërshtim të plot me mësimet e kishës katolike, ku besimtarët në disa fshatra të Zadrimës në mënyrë shumë antihumane zhvarrosin të vdekurit dhe i masakronin, o zot çfarë të merri. Në faqen 155 përshkruhet se si Fra Gjaccano dhe Ndre Bogdani u munduan të bënin pajtimin e kishave të ritit latin me ato skizmatike serbe. Përshkruhet vizita e Sospelos në Shqipërinë e Bogdanit dhe disa rrethana në të cilat ai punonte. Në faqet 189-190 shpjegohet mënyra se si turqit i detyronin shqiptarët për të ndëruar besimin nga krishtërimi në islam. Në faqen 216 përshkruan se si i persekutonin gratë në famullinë e Perastit në Maltëzi duke i akuzuar si shtriga. Në faqen 239 përshkruhet se si fshatarët e Iballës përgatisnin litare nga lëvorët e Blirit dhe kishin arritur të bënin kapërcimin e njerëzve nga njëra anë drinet në tjetrën me një pajisje që rrëshiste mbi litar. Në faqen 275 deri në faqen 278 përshkruhet me detaje si veproi në Tropojë për pajtimin e gjashjeve midis fisëve Gashë dhe Krasniqe. Në faqen 282 përshkruhet sjellja e gabelëve në komunitetit me shqiptarët. Në faqen 302 dhe në vazhdim tregohet për panajire që organizoheshin në kishën në Shën Aleksandrit në Orosh, duke na dhënë detaje mjaft interesante për studiuesit. Në faqen 311 shpjegohet se si u transferua në Bytyq misioni i Gashit nga Gek Hyseni i sotëm në vitin 1643. Në faqen 337 përshkruhet vrasja e 2 meshtarëve të fshatit Hot nga Kelmendasit, duke sjellë të dhëna që plotësojnë ato që kemi ditur deri sot. Sospelo ishte bashkëkohës dhe e prori tyre. Dëshmia e tij ka vlera historike. Në faqe 347-348 shpjegohet me imtësi për supersticionin në fshatrat e Kthellës dhe Trafandinës, ku bëhej zhvarrosja dhe masakrimi i antihuman i kufomave. Në faqen 366, duke folur për misionin në zonën e Hasit,
përshkruan dimrin e ftoft, ku ngrihej vera në gotë dhe drinde në lëvizje, grinde duke bërë të mundur kalimin mbi akull të njerëzve dhe bagëtive. Në faqen 403 dhe 404 përshkruhet bashkëpunimi i shqiptarëve katolik me generalin Dalmat në luftë për çlirimin kundër turqëve gjatë kryengritjes së vitit 1648. Në kapitullin e 6 të fundit jepet një biografi e shkurtër e personave që shërbyen kishës në vitet kur Sospelo punoi në Shqipëri. Këto informacione që përmenda shkurtazi këtu e bëjnë këtë libër një burim me rëndësi për informacionet që përcjell për zhvillimet historike dhe sociale në Shqipëri asaj kohe. Ju falenderon i nderuari Mal Palnikaj me 15 tetor 2024 që ka vazhduar votimin e këtij libri. Në këtë libër si e fillim mund t'ju duket se ka një përbërje fetare, por patjetër që në pjesën e fillim të librit është një diçka për çështje fetare, por në brendësi të tij kemi edhe mbi lindjen e Skënderbeut, kemi edhe mbi etnografinë shqiptare, kemi edhe mbi kostumet shqiptare, kemi edhe mbi popullsinë shqiptare. Pra kemi një përshkrim të gjerë të historisë dhe të kulturës shqiptare. Dhe të vazhdojmë leximin e librit e Relacione Universale, i cili përbëhet nga dokumente, nga shkrime dore, të cilat kanë më se 360 vite që rrinë të groposura në raftet e bibliotekës të Fermos së Italisë. Ku këto dokumente i kanë nxjerrë nga arkiva e Fermos së Italisë, shumë nderuare miku im Mark Palnikaj. Në këtë libër kemi gjithçka që i përket kulturës shqiptare, historisë shqiptare, trojeve shqiptare, deri ku zgjatej territori i Shqipërisë, cilat zona të Shqipërisë, në cilat fshatra, në cilat provinca jetohej masivisht nga shqiptarët e krishterë, cilat zona banoheshin nga shqiptarët musliman, cilat janë ato fshatra, cilat janë ato provinca të cilat janë zhdukur dhe sot ne nuk kemi dieni fare as që e dim emrat e tyre. Si fillim të lexoj një letër që i përket datës 12 qershor të vitit 1652, një letër që është dërguar nga Kotori i Malit të Zi. Letra dërgohet kordinaleve Kongratës së Shenjtë, duke e bërë një përshkrim mbi gjendjen aktuale të trevave shqiptare, trojet mbar arbërore, me të vërtetë janë ato troje të cilat duke i përfshirë në mbar Ballkanin mund të jemi vetëm vend që jemi prekur më shumë se çdo shtet tjetër, më shumë se çdo vend tjetër nga regjimet e kaluara. Pra do të vazhdoj tani të lexoj librin Relacione Universale. Dhe këtu, siç thash, do të shikojmë rrëfime të ndryshme, do të shikojmë pozicione të ndryshme të Shqipërisë, territorin e Shqipërisë, ku edhe si flitet gjuha shqipe, çfarë prodhohej në atë kohë në Shqipëri, mbi kostumet shqiptare, por patjetër këto janë në episode të ndryshme. Në fillim do të lexoj letrën e nisur me 12 qershor të vitit 1652 nga Kotori. Gjithashtu në këtë libër ne gjejmë edhe në cilat zona, në cilat provinca, në cilat fshate, cilat fise gjindeshin dhe jeta e atëso kohe. Kjo është shkresa origjinale, shkresa e dorës, e nxjerrë nga arkivat e Fermos, ndërsa këtu është përkthimi në italisht, ndërsa këtu është përkthimi në shqip. Letra e parë është faqja A, siç shënohet edhe në libër, faqja A, Relacione Universale i Zanafillës dhe i suksesit të misionit apostolik të fretërve minor, observantët e reformuar të atit Serafik Shën Franceskut në mbretërinë e Shqipërisë, nga relacione të ndryshme të disa etërve misionar të këtij misioni, i mbledhur, i sistemuar dhe i plotësuar nga atë Fra Gazzino, i po këtij urdhri të provincës së Shën Tomës, apostull dhe prefekt apostolik i këtij misioni në vitin e Zotit 1652. Po vazhdoj letrën e parë që është drejtuar zotërinëve padronë teje të nderuar dhe të lartë, fort të nderuar, zotërinëve kardinal të Kongregatës së Shenjtë të propagandës Fide. Madje disa raste të veçanta të misionit të Shqipërisë që ndodhen ju raportuan në të kaluarën kësaj kongrate të shenjtë të propagandës Fide, një relacion i përgjithshëm që përfshin Shqipëri Zanafillës e deri në fund. Është i sigurt se nuk është dhënë prej askujt dhe as që është bërë e njohur. Si thotë shkrimi, sipas asaj që tha Zoti ynë shpëtimtar, askush nuk e ndes kandilin dhe e vë në vend të fshehtë, por e vendos në shandan në mes të dhomës që të bëj dritë të gjithëve. Dhe ashtu sikur se thuhet se përvoja është mësuesja e jetës, gjë që e tregon që punëtorët dhe kujdestarët e shpëtimit të shpirtrave, shumë qenë ata që regjistruan ngjarje si të mira, ashtu edhe ato që janë kundër, jo vetëm në fillimet,
por edhe në të mjeteve dhe qëllimeve të misioneve që janë besuar atyre. Duke përjetuar, unë e gjeta misionin e Shqipërisë në këto kohëra shumë të këqija, të trazuara nga bota, djalli dhe uria, armiqtë e mëdhenj. Duke e parë se aq shumë lodhje e mundime janë pësuar dhe shumë djers e gjak ka rrjedhur për dashurinë ndaj Jezu Krishtit, jo vetëm që nuk dua që të lihen në harresë, por edhe të mos përfshihen me dashakeqësi nga gjuhët e këqija, që mizorisht prozhmojnë. Kjo më dëshpëron shumë. E kështu i nxitur nga interesi nga Gazelli për nderin e hyjt dhe për shpëtimin e shpirtrave, ja paraqes këtë relacione që i ka mbledhur dhe sistemuar lartësisë suaj të nderuar dhe kësaj kongrate të shenjtë si një gur të vërtetë të krahasimi, të cilës i takon të dallojë të bardhën prej të zezët dhe të vërtetën nga ajo që është e rremë, po i paraqes edhe shqyrtimet të saj si dhe korrigjimin me kënaqësi që po ja nënshtroj, nga misioni që për fillimit e që të njihet e vërteta e gjërave që kanë mbledhur, shkruar me bisnikëri, kam shkruar me stil të thjeshtë, si përmbledhje ato që shkruan e mblodhen e tërit. Fra Cherubino, Trentino, Fra Bernardo nga Verona, Fra Benedetto Trivisano, Fra Antonio nga Spoleti dhe Fra Giatino nga Seza, misionarët për shumë vite dhe të provuar që shërbyen në këtë vend. Ata mblodhen me besnikëri të madhe edhe me kujdes për aq sa ka qenë e mundur për mua, por e paraqes pa ndryshim, pa asnjë shtesë e pa zbukurime, thekson dorëshkrimi. Pra kemi edhe një pjesë të këtij libri ku flet për krishtërimin e asaj kohe në Shqipëri, për fshatrat e krishtlëzuar dhe fshatrat të cilat ishin mbushur plot e përplot me turq dhe aty ku flitet gjuha turqe, pra flasin për treva shqiptare. Me qëllim që të tregoj vështirësitë e mëdha që hasëm, rreziqet që kaluam dhe vuajtjet të pësuara nga misionarët, nuk ka mundur që të mos flas për abuzimet e shumta dhe të mëdha që pëson vendi dhe teprimet e rënda që na kanë ngjarë në kohë të ndryshme. Prandaj që të mos habitem, pirtrat tuaj të devotshëm e të përshpirtshëm i lutem me nderim. Unë shkrimtari që i kam përmbledhur që të jepet justifikimi, që të mos mendohet se dua të fyej ndokënd, për të thënë thjesht e me krejt besim të vërtetën, e kërkoj që të merret parasysh dhe të besohet si duhet e vërteta historike, duke pritur pra urdhrat e matur, të urtë, kujtimet të lartësisë suaj, teje të nderuar. I shtrire përpara këmbëve tuaja, ju puth purpurin e robave tuaja të shenjta dhe uroj të mirën më të madhe dhe në plotësinë e lumturisë së vërtetë. Nga Kotori, me 12 qershor të vitit 1652, tejet i devotshmi shërbëtori i shkruan lartësisë tuaj të nderuar, tejet i përvuajturi biri Fra Giacino nga Sospello, prefekti i misionit. Pra kjo ishte një letër e shkruar nga Fra Giacino nga Sospello. Dhe tani do të kalojmë, këtu jemi tek faqja C, V, do të kalojmë tek recion i misioneve të Shqipërisë, pra dorëshkrimet, fletët e misionit të Shqipërisë, ku është kapitulli i parë që do të marrim në dorë, dhe këtu pra do të shikojmë provincat e Shqipërisë, fshatrat e Shqipërisë, fiset e Shqipërisë, çfarë prodhoi atko në Shqipëri. Ne sot vazhdojmë me episodin e dytë të librit Relacion Universal. Ky libër i përgatitur me dorëshkrimet e viteve 1630-1652 që gjenden në bibliotekën e Fermos dhe janë nxjerrë nga shumë nderuari Mark Palnikaj. Këto dokumente janë lexuar nga shumë historianë dhe kërkues të cilët bëjnë kërkime historike, por asnjë nga ato nuk ka qenë interesuar që këto dokumente të shfaqet dhe të përkthejë. Kapitullin e dytë të këtij libri do të shikojmë vendlindjen e Skënderbeut sipas dorëshkrimeve dhe dorëdhënave të asaj kohe ku ka lindur Skënderbeu. Cilat nga fshatrat dhe qytetat e lashta shqiptare, ato qytetat dhe fshatra që ishin të populluara në vitet 1600, por sot një pjesë e tyre nuk ekzistojnë, as emri nuk ja dima. Pra, as rënojat nuk kanë ngjetur nga luftrat që janë bërë mbas vitit 1630 e këtej. Cilat nga ato akoma edhe sot vazhdojnë jetesën e tyre, teksa do të shikojmë këto fshatra, ku shtrieshin, në cilat zona gjindeshin, do të shikojmë edhe popullsinë e banuar në këto fshatra, cilat fise banonin në këto fshatra. Gjithashtu do të shikojmë se si është kthyer popullsia e besimit ortodoks dhe besimit të krishterë, si janë kthyer në musliman, se si një pjesë e tyre për të shpëtuar jetën dhe për të mbijetuar kanë ikur edhe në Turqi, duke menduar se gjithçka do të ndryshonte. Gjithashtu do të shikojmë se cila nga këto zona të banuara të viteve 1630 kanë vepruar asnjëse, pra për të mbajtur drejtimin e tyre, për interesat e tyre, kanë munduar ta kalojnë mirë me të gjitha. Do të shikojmë gjithashtu se në cilat vite, në cilat zona
njerëzit merreshin dhe shiteshin si sklavë. Do të shikojmë cilat fshatëra, cilat fise bashkëpunonin me turqit dhe cilat i luftonin ato. Cilat fise dhe cilat fshatëra për interesat e tyre, ato i shërbenin turqve dhe cilat nga ato aratiseshin në male për të mbrojtur dinitetin e tyre. Pra, këtu do të shikojmë një përbërje të gjatë të fshatrave të fiseve shqiptare. Ajo që më bën të ndihem keq të prekem është sepse kur hedhim një lajm për diçka që ndodhet në Turqi, një video shikohet mbi 100.000 klikime ka. Një interes shumë i madh se çfarë ndodh në Turqi. Por kur bëhet fjala për dokumente të tilla arkivore, shikoj që nuk ka interes. Fatkeqësisht duke parë këtë gjendje, them që ne jemi asimiluar shpirtërisht. Pastaj themi na e bëri turku, na e bëri greku, na e bëri serbi, na e bëri ky, na e bëri ai. As kërkush nuk na bën asgjë përveç se ja bën vetes. Jemi dhe jetojmë individual. Pra po vazhdoj në kapitullin e dytë rreth krishtërimit të maleve të Shqipërisë. Ka një theksim të krishtërimit të maleve të Shqipërisë dhe këtu ne e marrim si çështje fetare, por mos harrojmë. Theksohet se si në vitet 1630, pra në kohën kur sundonte Imperatoria Osmanlie, ato njerëz shqiptar, pra që janë den babaden, autoktonë të trojit e tyre, dhe para ardhjes së Osmanlisë, para se të njihen me fenë islame, ka pranuar fenë krishtere, ortodoksizmin dhe fenë krishtere, dhe ka pasur edhe nga ato, të cilët edhe në libër përmendet, që ato janë përmbajtur paganizmi. Pra nuk kanë qenë as të krishterë as ortodoks, por të larguar nga zjedha e Osmanlisë asaj kohe, ato kanë ikur dhe janë vendosur në male. Ne ta shikojmë se çfarë theksojnë letrat e shkruajtura, dorëshkrimet. Jam e sigurt që kur dëgjojnë krishtirizimin ose kur dëgjojnë të çështje mbi fenë, një pjesë e madhe e ndjekësve hiqin se sa i cënohet feja, sepse nuk e din çfarë është kombi. Rreth krishtërimit të maleve të Shqipërisë, kapitulli 2, faqja 33. Della Cristianita degli Monti d'Albania. Nuk ka asnjë dyshim se forca e krishtërimit të Shqipërisë qëndron në malet, sepse duke qenë fusha të sunduara me një sundim despotik nga turqit, çdo ditë më tepër radhët e krishterëve pakësohen në numër besimtarësh për shkak të rëndesave tiranike të detyrimeve të turqëve, sepse janë e largë të krishterë të maleve, mbi të cilët nuk mund të vënë taksa dhe detyrime të rënda, dhe as të ushtrojnë sundime e tyre tiranik. Po filloj së pari nga mali i Krajës, ku gjendet Mitivar dhe gjendet si shpinë mes liçenit të Shkodrës, që edhe pse është i ashpër e i frikshëm, ka në të, megjithatë, disa fshatra të mirë. E këto janë Ftjani, Brisku, Muriqi, Liarja e Shestani, dhe edhe pse Kraja i përket ritit serb, ka edhe vëshume prej atyre që i përkasin ritit latin. Nga këto vende, letë mund të mbërrish në përfundim se aty mund të mblidhen deri në rreth 500 burra trima. Këtu fillon Zeta, që është afër Shestanit, e cila është pjesë e malit të zi, e që është e ritit serb ortodoks. Gjuha këtu është ilirike, serbo-kroate, e që nuk mund të numërohet si gjuhë e kombit shqiptar. Duke folur për 4 popullsi që janë ato të Piperi, Bratoshi, Belo Pavlovishi e Kushi, të cilët për trimëritë e tyre të madhe me armët tregojnë mirë se si i përkasin gjakut shqiptar dhe si të tillë konsiderohen prej shqiptarëve. Fatkeqësisht që në kohën e Bizancit, në trevat arbërore janë sjellë popullsi të ndryshme slave dhe janë vendosur kudo në Shqipëri dhe kudo sidomos në zonat e Malit të Zi dhe të Kosovës, dhe ky ka qenë qëllimi për të asimiluar dhe për të përdosur popullin autokton të atij vendi. Ashtu siç është bërë edhe gjatë kohës otomane, ku turqit janë vendosur kudo, në mes të çdo fshati, në mes të çdo province, janë propozuar trojët shqiptare nga turqit, ku kanë futur dhe zakonet dhe doket e tyre dhe kanë qenë në mesin tonë, kështu që është bërë përzierja edhe është bërë edhe ndryshimi i mënyrës së jetesës. Që do të shikojmë se si shkruhet këto. Jo më pak duke qenë gati të gjithë të ritit serb ortodoks dhe të gjuhës ilirike serbokrate, mund të quhen më para skjavoni, pra slav, se sa shqiptar. Forca e këtyre qëndron në një numër prej rreth 3000 burrash. Duke qenë në marrëveshje me njëri tjetrin, këta banojnë në lugina me male shumë të larta dhe kanë kullota shumë të mira, dhe me që kanë bagëti të shumtë në numër, janë plot me djathëra, mish dhe bylmet. Duke qenë se kanë shumë bletën, mbledhen dyllë dhe mjaltë në sasi të madhe. Këto popullsi do të jenë gjithmonë në luftë me turqit. Nevoja që kanë për kripe i detyron të zbresin në qytetet, e kështu bënë shpesh herë paqe për ta për të siguruar këtë kur zbresin në Shkodër. Banorët e Grudës, e të Kastratit, Hotit dhe të Shkrelit janë në pjesë më e madhe popullsi katolike, të cilët me që janë disa të shkëputur nga qyteti i Podgoricës, duke qenë se jetojnë pranë fushave të mbi Shkodrës, janë të sunduar nga turqit me një dominim të plotë, e megjithatë nuk mungojnë të gjenden në mes tyre shumë turq dhe skizmatik, të cilët edhe pse mes njërës palë dhe palës tjetër kanë në mesin e tyre në numër prej rreth
500 burrave. Trima duke mos qenë ato të dhëna shumë për bujqësi. Edhe pse banojnë në vende të mira të rehatshme që përveç se përsojnë rëndezën e detyrimeve turqve, janë plot me mirime. Kelmendasit janë kufitarët në këto popullsi që përmenda, nga njëra anë dhe me kuqi nga ana tjetër. Tani, duke pasur parasysh ashpërsinë e maleve dhe trimërinë e personave, mbahen për në të zotet e mëtrimet e të gjithë shqiptarëve, si të maleve ashtu edhe të fushave, e të gjithë bashkë bërin në një numër prej rreth 600 veta. Janë të vlerësuar dhe turqit u kanë aq shumë frikën, saqë për të mbajtur marrëdhënie të mira miqësie me ta, u bënë shpesh dhurata, por edhe për shkak të ndërmarrjeve ushtarake që kanë bërë me turqit në vetë Turqinë, sepse nuk janë nënshtruar kurrë, as nga Sanxhakbeu e as nga Pasha, që mbi ta me ushtri të shumta të forta kanë shkuar tim poshtin, kanë fituar gjithnjë famë të madhe për Turqinë e deri në Konstantinopol. Këta jetojnë në dy lugina, njëra quhet Shpea e tjera Selca. Njëra është e thatë ndërsa tjetra është e frytshme. Njëra në drejtimet të qytetit të Pejës, ndërsa tjetra në drejtim të Kuqit. Malet e larta që gjenden në drejtim të këtij qyteti, që u përmend, janë të gjithë të sunduar prej tyre dhe askush nuk mund të shkojë atje për të kullotur bagëtinë pa rënë në ujdi me ta. Zotërojnë në fushën e Plavës shumë terrene, pjellore e të mbuluara me barë, nga të cilat kanë përzënë me forcë turqit dhe skizmatikët që më parë ishin zotëruesit e atyre vendeve. Prej këtyre terreneve marrin shumë grure, por jo aq sa u nevojitet atyre. Me turqit e Shkodrës, megjithatë në pjesën më të madhe të kohës janë në paqe për shkak të nevojës që kanë për kripe dhe për nevojat që kanë të kullosin bagëtinë në fushën pranë bregut të Gjiçenit. Mirë po ata të Amplekaj, Plava, Bitroni dhe të tjera shumë shpesh e prishin paqen dhe sepse u atrazojnë vendin me sulme, grabitje dhe plaçkitje, shumë të mëdha, duke hyrë kështu edhe për 3 ose 4 ditë në Serbi. Pranë Kelmendit është ngjitur provinca që quhet Spanit, që tani quhet Pulti, i cili është i ndarë në Pultin e sipërm dhe në Pultin e poshtëm. Këta banojnë në dy lugina që i ndajnë një mal i madh. Në njërin luginë shihet rënoja e një kështjelle që quhet Ekiri, e vendosur në një vend shumë të fortë ku është kujtesa e Selisë, i peshknove dhe e kanonikës, shtëpisë ku banon meshtari dhe klerikët në kryqin e shenjtë të Pogut. Aty sot gjenden vetëm 8 fshatra. Në luginën tjetër gjenden po kështu rënoja të kështjellës së Nën Mavrishit me rreth 9 fshatra, duke u ngjitur pastaj në Pultin e sipër mes Gashit, aty shihen mbetjet e kështjellës së me 10 fshatra gjithsesi, të cilët kanë të lidhur bashkë me ata që janë në poshtë. Edhe pse ja kalojnë në numër Kelmendasit, e kalojnë numrin prej 1200 burrash, por nuk u amërrinë megjithatë trimërisë së tyre, edhe pse ata të Gashit e të Krasniqës në Pultin e sipërm dhe të Shalës do të shohin me Pultin e poshtëm, nuk mbesin pas. Pika 5. Me Pultin kufizohet Iballa nga ana e jugut dhe e lindjes, edhe është e ndarë nga kjo vetëm nga lumi Drin, në brigjet e të cilit në brit të malit, në një vend shumë të lartë dhe të nxehtë, është e vendosur postriba dhe në Greko në jug janë 3 fshatrat e Dushmanit, vend të cilët janë shumë pjellore me grure, verë dhe ullin. Këta janë të rrethuar nga një mal shumë i lartë që quhet Mali i Zi, Maja e Zezë. Në majë të malit të Zi, pra në mes të cilit si një teatr gjendit një fushë e bukur, ku rreth 40 vite më parë një zotëri i fortë i turqve, duke qenë se kishte rrethuar e pasi bënë paqe me të, mes kushteve të tjera deshën që ai t'i lejonte që të ndërtohej një fortesë mbi majën e malit dhe të mbahej e pajisur me zotërinë e madhe që kur u ndërtua aty hynë si garnizon 300 azapë, të paguar duke i mbajtur Iballasit atë herë ashtu si në të vërtetë ishin, si të nështruar duke qëndruar në këmbë, kjo fortesë kështu e pajisur të penduar shumë përsa kishtin lejuar me një herë e shkatëruar dhe e përzunë turqit, bashkë me besimin e tyre, duke turpëruar e duke u shkaktuar vdekjen shumë prej tyre e kështu e përsëri e rifituan lirinë e tyre të plot, e cila zgjati deri në ditët e sotme. Në mes këtyre gjenden 14 shtëpi të mëdha dhe 10 fshatra që rrjedhin gati të gjitha nga 2 lloje fisesh, njëra nga Berisha,
dhe tjetra nga sapa. Këta të berishës janë rreth 300 dhe ata të sapës janë më shumë se 150, të cilët edhe pse janë më pak nga kelmendasit, për sa i përket numrit, si edhe vendit, po kështu sepse e kanë shumë të lehtë ecjen me kalë, nuk janë më por se me vlera, me që janë gati gjithmonë në luftë të vazhdueshme me turqit dhe e kanë shumë të fortë urrëtitjen për ta, saqë edhe pse nuk kanë kripë e as bukë të mjaftueshme, edhe pse vuajnë nuk duan të pajtohen me një armik kaq të rrezikshëm. Kështu që duke qenë se një herë shkoi në këtë fushë që u përmend si për një ushtri shumë e madhe për t'i nënshtruar, ata e përzunë turqit duke u shkaktuar atyre humbje të mëdha. 1000 kuaj dhe një numër të madh njerëzish, armësh dhe sendesh. Pika 6. Pasi që gjendet në bregën e lumit Drin dhe kufizohet me i ballën e Pabagni, është i dominuar deri në atë shkallën nga turqit, saqë një pjesë të madhe janë në turq, përveç se Shtana, Pista, Kalimashi e Mgulla, që janë gati të gjithë të krishterë, Trima që po t'i numërosh mbërrinë deri në 250 burra. Ky vend është mjaft pjellor me kafshë të egra, të shërë, elf e fruta dhe gjenden ngjitur me larsa. Këtyre gjithashtu u bashkohet Arsu, Reçi, Bara, Ujmishtri dhe fshatra të tjerë, të cilët të gjithë banojnë pas malit të Shën Lezhdri, San Alessandros. Përgjatë bregut të lumit Drin, banorët e fshatrave që u përmenden sipër janë si njerëz të egër, të pagdhendur, pa njohje, si të thuash, as të hyjt, as të shenjtërve. Nuk mbahen mend që të ketë bërë këtu vizit një prelat, dhe pse këtu jetojnë të krishterët katolikë, të paktën për emër, por për sa u përket veprave, nuk duket se mund të dallohen nga të pafete, sepse jetojnë sa munden me grabitje, me hajni e me plaçkitje, duke mos kursyer as turq as të krishterë. Kështu që janë shumë të shkathe dhe Trima në ushtrimin e armëve dhe mbërrinë rreth 800 burra si numër. Ato të vllasajve, pastaj të Lurës, Qillnës, Sinjës dhe Bolaçit janë po themi më të mirë sepse janë vizituar nga im Zot Arqipeshkevi Durrësit dhe janë më të mësuar e më të formuar në gjërat e fesës së shenjtë nga etërit misionar. Sikurse do të shihet nga relacionet, por edhe sepse kanë priftërinë e tyre, edhe pse nuk kanë njohuri në ritin latin, prej këtyre që janë fshatrat e mëdhenj, sigurisht që dalin deri në 500 burra Trima. Është e vërtetë gjithashtu se mes tyre janë të përzier turqit, sepse janë ngjitur me diprën e sipërme dhe janë të gjithë turq dhe skizmatikë. Pika 7. Dukagjinasit janë në kufi nga veriu me ikballën dhe nga perëndimi me postribën. Kanë kullosa të bollshme në malet pjellore dhe të mira, me anët e të cilëve duke kaluar rruga publike që shkon për në Serbi e pastaj në Konstantinopojë, pra që thirret kjo rrugë dhe puka. Domethënë rruga publike janë aq shumë të shtypur nga turqit saqë mes tyre ka shumë në numër e në veçanti në qytetin e ri Kabashin, Dedajt, Qeretin dhe në Dush edhe sigurisht në numër nuk e kalojnë shifrën prej 250 burrash të krishterë të mirë të cilët nuk i japin trazim askujt, por jetojnë në mundimin e tyre. Dibrianët, pra Dibranët, pastaj që janë në kufi me këta që u përmendën më sipër në drejtim të lindjes e që banojnë në një shtrirje të madhe malesh dhe ara, edhe ata, edhe pse janë jo në sundimin e plot të turqëve, jetojnë në paqe me të gjitha. Edhe nga 9 fshatra që janë duke u shtuar dhe fshatin e Kaçinarit, bëhen deri në rreth 300 burra të krishterë Trima, mes tyre gjenden pak turq të përzier. Këta kanë fanin në lindje, të cilit janë të ndarë në fanin e madh dhe në fanin e vogël. Jo pse këta të fanit të vogël janë më të paktë në numër e në vend më të vogël, por sepse kanë marrë këto emra nga lumenjtë që quhen fani i madh dhe fani i vogël, të cilët bashkohen në ndërfana dhe përbëjnë një fan të vetëm, i cili në bulgur në lumin madh. Këta zënë shumë male, ato të fanit të madh, gjithsesi janë kanë në zotërim një vend shumë pjellor, por me që janë tacë për punë dhe të varfër nuk ua ka kush frikën. Gjë që kjo nuk do ndodh me banorët e fanit të vogël që janë më të shumtë në numër dhe janë shumë të Trima. Jetojnë mire e ua kanë frikën si dhe vlerëson, të cilët po të bëhen të gjithë bashkë, nuk e kalojnë numrin prej 400 ushtarësh të krishterë. Pika 8. Mirditasit banojnë në malin e Shën Lezhdrit, San Alessandro, mbi të cilin ishte ndërtuar një abadzi për të gjitha ato që banonin rreth rrotull, shumë e famshme, e zbukuruar nga të gjitha zotëritë e vjetër shqiptar dhe serb, me dhurata të çmueshme, me kelke të mëdha e me kryqe argjendi, paramenta me zbukurime të arta e gjëra të kësaj natyre.
Aty ruhet ende koka e martirit të lavdishëm Shën Lezhdrit, San Alessandros, në një arkë argjendi dhe në një copë nga kryqi i shenjtë i vërtet. Këto relike të shenjta i mban tani famulletari, pjesa tjetër është e humbur, përveç 2 pjanterave të punuara me arë, qëndisje dhe një kryqe prej argjendi dhe 2 kelke me një madhësi jo të konsiderueshme. Këto popullsi e kalojnë periudhën e verës mbi këtë malin që e konsiderojnë të shenjtë me bagëtitë, prej të cilave kanë sasi shumë të mëdha edhe pse kanë toka dhe terrene shumë të mira. Janë njerëz të këqij, të egjër, barbarë e të panënshkrueshëm, duke u dhënë pas grabitjeve, tradhtive dhe duke kapur njerëz e duke i shitur si sklevër e gjëra të tilla të shumtuara. Nuk u nënshtrohen turqve për të treguar të fortë, edhe pse nga nevoja që kanë për kripë, shpesh pajtohen me ta. Janë të lidhur me Konstantini dhe me ata të ndërfanës, të cilët pak a shumë bëhen gjithsesi në numrin 700 burra. Pika 9. Popullsitë e Kthelës dhe të Selitës kanë shumë bagëti, verë, por edhe taxhi të cilësisë së mirë edhe pse nuk u mjaftojnë, sepse banojnë në male shumë të larta, janë shumë të fortë trima, e për këto arsye janë streha e arqipeshkive të Durrësit, që tërhiqet e shkon tek ata kur ka persekutim të madh nga turqit, duke qenë se ajo shumë i dashur, i vlerësuar e mbrohet prej tyre. Këta bashkë me burrat e zonës së Matsukullit mbërrin numrin prej rreth 800 burrash. Bashkë me 150 burra të tjerë të Bulgrit, të gjitha të krishterë, kur dalin jashtë u fusin shumë frikën turqve. Pika 10. Me njëherë në Selitë gjendet krahina e shtrire e Matit, e quajtur kështu nga lumi i Matit, që duke kaluar mes përmes saj e lart e si pasojë, kjo provincë është e bollshme dhe pjellore. Në çdo gjë përbëhet nga kodra të vogla dhe lugina të pjerrëta me ujëra të bollshëm e shumë të pastra, që rrjedhin nga malet shumë të larta që e rrethojnë dhe lagin dhe shumë fshatra. Pastaj, duhet ditur se një zotëri turk shumë i fuqishëm, e i pushtetshëm, i quajtur Kurtleshi, e sundon këtë zonë, edhe pse banorët e këtij vendi janë shumë trima. Duhet thënë se gati të gjithë janë turq, bëhen më shumë se 100 a më pak ushtar të krishterë. Ky që adheu i famshmit Erç Kastrioti Skënderbeu. E nuk duhet habitur sepse shumë banorë të këtij vendi mburren me të famshmi Skënderbeu. Pika 11. Kur kalon lumin e Matit, shfaqet mali i madh i Trodhnit, mbi të cilin vlidhet sasi të mëdha sane, e pasi të kalohet ky mal, dallohet lugina e Kurbinit, dikur shumë e populluar, e tani për shkak të shtypjes nga të tjerët banorët të maleve është ndarë më shumë shtëpi dhe gjendet shuma e pabanuar. Në mes të malit të Trodhnit ka banesën e vetë të zakonshme i Mzot Tejit i ndrituri arqipeshkevli i Durrësit dhe për katedralet të Kakishët e Shnap Prendës të Kurbinit, e cila 30 apo 40 vit më parë ishte kuvendi i tërve observantë, për të cilëve ende sot 2 ose 3 vetra me po këtë pipeshkiv qëndrojnë aty duke i shërbyer. Në këtë lugina ka po ashtu edhe shumë turq në mes të krishterët të përzier me ta, por të gjithë janë të nënshtruar dhe shumë besnikë ndaj arqipeshkevit si të krishterë. Këta po të bëhen bashkë me kuksianët, shkezët, shkrerasit e nujasit mbërrin në numrin e prej rreth 350 ushtarësh. Pika 12. Mali që u përmend më sipër, mali i Trodhnës, vazhdon pastaj deri tek mali i Bardhë, i cili fillon në Kedino, pas të cilës vazhdon mali Tamadheja. Aty afër gjendet qafa e Krabës, në të cilën të gjitha këto vende, edhe pse ka shumë banorë, megjithatë pjesa më e madhe janë turq, sepse në Benda vetëm Çedino dhe Kastrari kanë shumë të krishterë. Në Tomadheja vetëm banorët e Favezës dhe pak banorë të Shëngjinit dhe në qafën e Krabës gjendet pjesa më e madhe e banorëve që jetojnë me mundin e tyre, pa u dhënë në shitësim atyre që jetojnë në kufi me ta. Prej këtyre vendeve mendohet se mund të dalin deri në rreth 400 trimat krishterë. Pika 13. Pas malit të Bendës, në drejtim të Matit, gjendet guri i Bardhë, ku shihen rronojt e një rështjelle, ku thuhet nga traditat se këtu ka lindur princi Skënderbeu. Ky fshat është shumë i madh, por duhet thënë se edhe gjysma e tyre janë turq, ku më shumë se 100 burra trima të krishterë
nuk bëhen. Pak i shkëputur prej këtij fshihet fshati Shën Martinit, që ka 100 e disa shtëpi, në 80 janë të krishtera, të cilat janë të pasura në mënyrë të veçantë me bagëti të trasha dhe të imta. E Turku nuk fiton shumë sepse vendi është i ashpër dhe prej këtu mund të dalin rreth 200 ushtarë. Pas këtij fshati vjen Sopoti, Peladhia e Bulqiza. Në fund të vargmalit të Skënderbeut, të gjitha këto fshatra janë në sundimin e turqve, por duhet thënë edhe se të krishterët janë të paktë në numër e po t'i mbledhësh nuk bëhen 70 ushtar trima. Nëpër këtë varganal, Vallkaja kalon rruga publike që të sjell nga Serbia në Shqipëri. Pak kohë më parë kanë mohuar besimin e Krishtit duke i shkaktuar një mërzitje shumë të madhe arqipeshkevit të Durrësit dhe nuk i kanë mbetur besnik fesë së vërtetë. Përveç dy fshatrave, Polisi, domethënë edhe Brezeshta, mjaft të populluara që pas asaj që ka marrë vesh nga njerëzit e denjë për të besuar mund të mblidhen e të bëhen bashkë deri në 500 të krishterë trima. Tani edhe këtu i është dhënë në fund krishterimit katolik e romak të Shqipërisë. E kështu këtu përfundon edhe përshkrimi i kësaj rreth të cilës gjithkusht do të njoftohet dhe në vend për vend është vlerësuar emri ushtarëve të krishterë që për t'i dhënë rast secilit për të argumentuar e për të marrë njoftim për masën e të krishterëve të këtij vendi, i cili përsi e konsiderojnë të sigurt të shqiptarët, pak më pak se gjysma mbetet ende atje. Pra, nëse do të numëronim nga ana e detit, janë këta provincat e këtij province të asaj që quhet Mbretëria e Kandavisë, me të gjitha tokën e tyre, e krejt pjesa që shkon deri në Vlora. Pastaj gjendet Himara dhe krejt pjesa që është rripi i tokës deri ku hyhet në Gadishullin e Moresë. Dhe nga ana e tokës gjenden provincat e Shpatit, e cila kufizohet me Çermenikën, përmes së cilës gjendet kalimi tepër i vështirë, më shumë se çdo kalim tjetër, nëpërmjet të cilit kalohet nga Bullgaria në Shqipëri e mëtej Tagnena me shumë vende të tjera, mes të cilave përfshihet edhe mali i Tomorit e që shtrihet pastaj në fushën në drejtim të detit, me që banorët e këtyre vendeve janë turq dhe skizmatikë të ritit grek ortodoks. Kalohet në heshtje dhe po e mbyll këtë traktat që po paraqes. Ky ishte kapitulli numër 2 i librit Relacion Universal, i përgatitur me dokumentet a Bibliotekës së Fermos në Itali, që këto dokumente kanë që në vitin 1630-1650, pra përshkruhet kjo periudhë, janë dorëshkrime të mbledhura në atë kohë nga fretërit shqiptar, të cilët kanë vajtur kudo, kanë marrë shënime dhe këto shënime janë dorëshkrime origjinale të regjistruara që sot janë përkthyer dhe i kemi ne në dorë. Pra, unë i lexoj këto dokumente për arsye. Pra, rreth 20-30 libra ka botuar zoti Mal Parnikaj dhe nuk është në shitje diku dhe këto dokumente nuk ka mundësi që të gjithë të gjejnë dhe të lexojnë. Prandaj që të shkoj ky zë te të gjithë shqiptarët kudo që janë në botë, mundohem të lexoj dhe jo të përmbledh, por të lexoj ashtu siç janë përkthyer, sepse kur flitet puna për dokumente arkivore që gjenden në arkiva, nuk është mirë të bëhet përmbledhje, por është mirë të transmetohen një me një ashtu siç janë. Sot jemi në kapitullin e 3 të dorëshkrimeve të përmbledhura në librin Relacion Universal. Libri Relacion Universal është përmbledhur nga dorëshkrime origjinale të cilat gjenden në Bibliotekën e Fermos dhe që nga atje i ka nxjerrë shumë i nderuari Mark Parnikaj. Në kapitullin e 3 do të shikojmë nga dorëshkrimet origjinale të asaj kohe, të mbledhura nga fretërit, të cilët ato shkonin qytet me qytet dhe fshat me fshat dhe marrin shënime mbi popullsinë shqiptare, mbi cilësitë shqiptare, mbi zakonet shqiptare, mbi doket shqiptare, mbi fiset shqiptare, ku banonin, cilat fise në çfarë fshatra banonin. Në dorëshkrimet e kapitullit të 3 gjithashtu do të shikojmë për një popull të lashtë, i cili ka ardhur nga një vend tjetër. Pra, flitet për një popull me flokë të verdha, me ngjyrë të bardha, që flitet për shqiptarët e lashtë, nga kanë ardhur dhe ku janë vendosur. Sipas dorëshkrimeve të mbledhura të asaj kohe, duke u bazuar edhe nga shënimet ditore të vitit 1630, duke u bazuar gjithashtu edhe nga dokumentet që quheshin ato kohë dokumentet e lashta. Do të shohim për kështjellat shqiptare të asaj kohë. Shohim për zakonet familjare, se si nënat shqiptare i rrisin fëmijët e tyre, si i edukonin ato, çfarë zakon kishin familjet shqiptare. Gjithashtu këtu do të shikojmë edhe për ndershmërinë e gruas në ato kohë dhe se si turqit në këto fshatra dhe në këto vende, në këto provinca ku femra quhej shumë e ndershme,
se si turqit e asaj kohe, për të mbrojtur këto doke dhe zakone, gjithashtu megjithëse ato kishin lejuar që në burrë të martohej me disa gra, në këto fshatra, në këto provinca, nuk lejonin asnjë grua të përdalë ose si quhej në atë kohë prostituto, që të futej në këto fshatra, por nëse ndodhte një gjest i tillë, nëse një femër e përdalë futej në këto fshatra, ku quheshin femra dhe familjet e ndershme, atëherë ato femra ato i merrnin dhe ja shitnin dikujt tjetër si skllave. Gjithashtu në episodin e tretë përshkruhet mjerimi, varfëria, mos shkollimi dhe mos arsimimi në gjuhën shqipe, që kjo ishte një mungesë shumë e madhe dhe kjo dërgonte në një ignorancë, në një prapambetje, në një mosvedije të mbarë shqiptarëve. Gjithashtu në kapitullin e tretë do të shikojmë se sa vlerësoheshin miqt, si priteshin miqt, sa vlerësoheshin pleqt, kur vinte miku në shtëpi, çfarë zakonesh i bëheshin. Gjithashtu në vazhdim të saj do të shikojmë se si zakonet dhe traditat shqiptare vazhduan të përzihen me zakonet dhe me traditat turke. Pra shqiptarët vazhduan të marrin zakona dhe tradita nga turqit, duke jetuar si ato, duke vepruar si ato, dhe këto zakone dhe këto doke duke i futur deri në shtëpi. Tek shkrimtarët të vjetër, zënafjella e këtyre popullsive është e ndryshme, por më e sigurta është se kanë ardhur në Shqipëri pjesa më e madhe nga Armenia, zonë pranë Kolki dhe nomadë nga Skithja aziatike, sikur se thotë Kalepino dhe Monstero në librin e tij rreth kozmografisë të korrigjuar dhe të plotësuar. Njerëzit kanë gjatësi trupore të lartë, në malet të veçanti dhe thuhet se lindin me flokë të verdhë dhe me fytyrat kanë lëkurë të bardhë e të theksuar, përzier me ngjyrë të kuqe gjaku si në uthull. Këto e kanë emrin shqiptar. Gratë e këtyre vendave e kanë zakon që fëmijët që lindin për të mësuar dhe për t'i bërë që ndresën ndaj vuajtjeve i zhysin në gavetë dhe i lajnë çdo ditë, të paktën me pak ujë të ngrohtë dhe kurrë nuk i mbështjellin dhe nuk i lidhin me co halini, që të mos i rrisin delikatë, por me lesh të butë dhe jo të vrazhdë, u endin atyre, po kështu disa veshje, mes të cilave në fëmijërinë e tyre të hershme i mbajnë të mbështjellë dhe kurrë ose shumë rrallë lejojnë që t'u jap gji një grua tjetër përveç se nënës së vet. Pika 2. Burrat e vendit dhe të maleve kryesisht që të mund të fitojnë luftrat e organizohen sipas stinëve, janë mësuar që të punojnë në dimrat shumë të ashpër dhe në kulmin e stinës së verës në qiell të hapur. Nuk mungojnë të lodhen dikush në kultivimin e terreneve të tyre e në mënyrë të veçantë në fusha të tjera, duke ecur natë e ditë, në përmale e në përpyje, në përbimësi të dendur e të ngjeshur, në përlumenja dhe liqene, me qëllim që gjuetina peshkimin e duke pasur parasysh tinët, flenë për tokë të qetë. Për kohën që po flasim, qartësia e gjakut shqiptar, duke pasur parasysh konjunkturat e kohërave, është deri diku e errët, e panjohur dhe për shkak të përndjekjeve të rënda të otomanëve, ngjyra e errët e tyre në fytyrat, saqë me vështirësi arrin të dallosh nga pamja e jashtme se kush është fisnik dhe nga ai që nuk është i tillë, dhe i vërtyqmi dhe i dituri nga i padituri. Nuk mund t'i dallosh pra as pak, por jetojnë deri në ditët e sotme prejardhje tepër të vjetra, që nga veprimet virtuoze dhe heroike, si në armës si dhe në virtytet e pararsve, e fisnikëruan ata. Për këtë arsye, njerëzit e këtij kombi patën gjithmonë prirje të theksuara për luftën, sikurse na u tregon historia e vjetër e Maqedonasit të Madh që prej tyre merrte falangat e tij dhe princi i pathyeshëm e periodave Skënderbeu, që mbante me vete gjithmonë 3000 burra tepër të fuqishëm. Tani kjo gjë është parë në betejat moderne, që ky komb që gjithmonë plot vitalitet për të fituar nder, i gëzohen shumë. Pastaj njerëzit e gjuetisë që e ushtrojnë kurianë të lira nga punët e kultivimit të tokës, sepse vendi ka si male të bollshme, ashtu edhe fusha të mëdha, pyje të dendura dhe shumë kafshë të egra. Kështu, ata ushtrohen në gjueti dhe sigurojnë sende të bollshme në numër të madh. Kushdo qoftë, ai që gjuan e ndajnë bashkë ato që kanë siguruar dhe e kanë gjithmonë zakon që të dërgojnë si dhurata shpatullat e kafshëve të vrara, pamullitarëve dhe meshtarëve të tyre. Pika 4. Doktrinat dhe shkencat persiatëse janë e hequr dhe ndaluar kritësisht nga sundimi titanik i armikut të bisimit të shenjtë, duke mos patur shkolla që të mbahen vetë e duke mos e lejuar turku, por janë shumë
të thjeshtë e në formim dhe të pazotë në kryerjen e së së mirës, saqë jo vetëm shekullarët, por edhe njerëzit e kishës, klerikët me zor të madh dinë të lexojnë gjërat e besimit të shenjtë, që shërbejnë për shpëtimin e përjetshëm të atyre që u përkasin. Për këto arsye, për shkak të verbërisë së tyre të madhe dhe padijes, ata të malëve pak ose as pak dinë për sakramentet e shenjat të besimit, si rrëfimi dhe kungimi. Madje janë aq larg kishës saqë vetëm një herë në vit ose 2 herë kanë zakon që të shkojnë në kishë dhe të shtunën e madhe, që është në një prej tyre ditëve të përmendura, duan të gjithë të rrëfehen e të kungohen, pa asnjë nderim që është për të vajtur, që megjithatë nuk është për të habitur nëse ata gjenden me një kuptim të refuzuar sepse gjenden të rënjosur në ta vrasjet, grabitjet dhe plaçkitjet, vjedhjet, hakmarrjet e gjakut, grabitjet e fëmijëve dhe të vajzave, për të shitur sklever dhe çdo zakon tjetër të keq. Për tyre ndryshojë aq shumë të krishterët e fushave, si sepse kanë më shumë dritë në gjërat e hyjit, dhe pse janë shumë të shtypur nga turqit, e prandaj nuk mbesin keq kretuara e të zbrazura e të braktisura kishat, por çdo të diela dhe festa solemne të paktën janë të frekuentuara e të pastruara nga gjërat e vjetra dhe kur u afrohen atyre nuk largohen nëse nuk janë mbaruar të gjitha meshat. Pika 5. Mjekët, që edhe pse shumë rrallë ushtrojnë zanatin mes tyre, nëse mundohen pasurohen me zanatin e tyre, sepse ilaçet e studiuara dhe të shpikura nga shkencat nuk janë në përdorim dhe me uje e ushqime dietike e kanë si zakon të shërojnë ose të lënë të vdesin njerëzit. Gjenden jo pak në disa fusha, disa berber të cilët duke shërbyer nga nevoja si mjekë dhe kirurgë, pastrojnë plagët e të sëmurëve dhe heqin nga të sëmurët gjakun e tepërt dhe pasurohen kështu me këto ndërhyrje nëse pjesët e ëntëra nuk pastrohen nga shoshunjat muhamedane që a thithin pasurina. Pika 6. Mes këtij kombi ushtrohet shumë zanati i blegtorisë, sepse e kanë për zakon që të shkojnë me bagëti grigjat e tyre, ashtu si kurse njerëzit shkojnë në shkollë. Me bagëti të shkojnë njerëzit në moshë dhe fëmijët, vajzat të reja dhe të rinj, të cilët me ndershmëri të madhe ruajnë bagëtitë e tyre. Për këtë arsye, me që gati të gjithë janë kushtuar buqësisë dhe jetës së blegtorisë, gjenden mes tyre pak tregtar dhe artizan të krishterë dhe ata pak që gjenden si për shkak të varfërisë së vendit, që ka shumë pak para në sharkullim, shumë pak fitime, mundohen njerëzit të sigurojnë, megjithatë është e vërtetë që secili siguron dhe përpiqet për aq sa mundet të bëjë si burrat ashtu edhe gratë, që të vinë në kujdes nevojave, të jenë në zonja të shtëpisë së tyre dhe të kryen në tregtinë e gjërave të tyre në tregjet që mbahen në vend. Një gjë që duhet thënë për këtë vend e që ja vlen të vihet në dukje është nderi i grave. Gjë që për dashuri ose për frikë është shumë i vlerësuar. Prandaj e ka këtë zakon të mirë turku që edhe pse e lejon poligaminë, martesën me disa gra, në asnjë rast nuk lejon dhe nuk mundëson që të sillen në përvend të gra të këqija, pra prostitutat, në vende ku banojnë të krishterët, sikurse e thonë sillen në përvende gra të këqija dhe prostituta. Sikur e thonë besimtarët se në shumë vende edhe në disa zona të krishterimit lejohet, edhe nëse qëllon, edhe rastësisht që një gjë e tillë të zbulohet, që të jetë një grua me sjellje të këqija, që të jetë e martuar ose që është rrugës për të martuar, e që për shkak të mëkatit është bërë skllave e djallit, kështu pra menjëherë nga vojvoda dhe kreu i drejtësisë arrestohet dhe ushtiret dhe shitet si skllave të tjerëve. Pika 8. Të krishterët e Shqipërisë janë shumë të kujdesshëm e të dashur me pleqtë e të varfërit, të sëmurët e shtektarët, që duke qenë se nuk gjenden në përfshatra të vendit spitale, si dhe as hane dhe vendet për të kaluar natën, përveç ndonjë mejhanie në qytetet për të pirë, është zakon i kujdo kur i nevojitet të shtektojë ose të shkojë për punë, të udhëtojë në vendin për të vizituar të afërmit e tij ose miq ose nunë e kumbari, priten prej tyre plot dashamirësi dhe kujdes kudo që të gjenden këta udhëtarë në çdo shtëpi të krishterë, që të hyjnë me kënaqësi dhe pa pagesë e sipas mundësive u bëhet pritja e pasi u lajnë në këmbët, u japin të hanë, të pinë, të flenë. Dhe duke thënë se duke qenë se janë shumë të përzier me turq në fushat në mënyrë të veçantë, me turqit kanë mësuar zakonet e tyre, duke ngrënë e duke pirë, duke fjetur për tokë, me ndonjë mbulese ose batanie ose tapet ose
tjetër të kësaj natyre prej qilimash. Në malet, pastaj, për sa u përket ngrënjes, zgjedhin që të rinë në tryezë, mbi të cilat si shtroje vendosen një lëkurë ku vënë ushqime. Pikë 9. Është zakon i vendit që kur bëjnë festën e vendit të tyre, miq të nisen nga larg dhe bashkohen me të afërmit të festuar festë për të festuar festën e shenjtit, me dreka e solemne, gatuajnë mirë me ushqim dhe pije, këndojnë për gati 3 ditë, duke ndezur qirintë e duke ngritur në këmbë herën e parë kur ngrihet tollia për nderin e shenjtit, duke u argëtuar gati gjithë ditën e deri në mesnatë. Në festime të tilla, disa konsumojnë të gjitha sa kanë mbledhur e grumbulluar dhe pse nga njëra anë janë të denjë për mëshirë. Duke u shërbyer atyre, ato festa si italianëve bakanalet, që janë sikur të ishin po kaq të gatshëm e të zellshëm që të nderonin këto festa, duke shkuar në meshë të ushqeheshin me fjalën e hynjt dhe të fitonin, e ndërsa pastaj në tryezë të kishin përmbajtje e të mos qortonin e të mos flisnin keq për të tjerët. Nuk do të ishte ky zakoni, po kush mund t'i përshkruajë zakonet ose më mirë të thuash abuzimet e këtij kombi që gjenden mes turqëve. Këto gjëra vihen le edhe mes muhamedanëve të cilët kanë zakon të bëjnë be e betime, por pastaj këta të krishterët dallohen për abuzimet me betime të rrema. Në kujtimin e të vdekurve dhe në lutjet për ta, ky është populli i devotshëm, por devocioni gjithmonë shoqërohet me ndonjë poshtërsi, e kërkon hakmarrjen me lehtësi, por është shumë i vështirë për ta falur. Nuk është blasfemues, por truan hakmarrjen me lehtësi, por është shumë i vështirë për ta falur. Si përfundim, për ta përmbyllur mirësinë e tyre në zakonet nga ndonjë deformim, sikurse do të tregohet më tutje në relacionet vjetore, lexuesi do të konstatojë vete e do të shohë se është gjithmonë e shënuar. Pra, ky ishte kapitulli i 3 i Imperatoria Osmanlie, libri Relacion Universal, letra dorëshkrime të viteve 1630, ku janë shkruar duke vajtur në çdo fshat, në çdo provincë të Shqipërisë, si në male dhe në fusha, dhe duke parë mënyrën e jetesës atje, duke parë doket, duke parë zakonet dhe duke parë se çfarë ushtrohet në ato kohë. Në kapitullin e 4, çfarë do të shikojmë? Në kapitullin e 4 do të shikojmë nevojat që ka Shqipëria në ato kohë për misionet apostolike. Në kapitullin e 4 do të shikojmë në mënyrë të theksuar se si Imperatoria Osmanlie, që në ato kohë zotëronte kudo në çdo cep të Shqipërisë dhe të Ballkanit, se si ka përdorur forcën dhe dhunën për të kthyer popullsinë shqiptare ortodokse apo të krishterë për ta kthyer në fenë që predikonin në fenë islame. Këtu do të shikojmë një gjuhë të rreptë ku autori në dorëshkrimet e tij, pra autori i cili ka përmbledhur këto dorëshkrime Sospelo, duke vajtur në çdo treve të Shqipërisë, në çdo cep të Shqipërisë, në çdo cep të trojeve arbërore, duke bërë kërkime dhe studime, qenë prezant i jetës së asaj kohe. Këtu do të shohim një dorëshkrim shumë të rreptë kur e krahason Imperatorin Osmanlie dhe Osmanlin e asaj kohe. Veprimet e tyre i krahason si një gjarpër i helmuar i cili helmonte gjithçka të mira. Por le të lexojmë dokumentin dhe shohim se çfarë përmban. Është kapitulli i 4 i librit Relacion Universal, nevojën që ka Shqipëria për misionet apostolike. Kapitulli 4. Kaq e madhe dhe kaq e shumtë ka qenë gjithmonë keqdashja djallëzore dhe smira e satanait, saqë ose për vete ose për të tjerët nuk ka pushuar asnjëherë dhe as pushon në luftë që bën për të përndjekur veprat e mira dhe virtytet e shenjta të mirëve. Prandaj mendoj se nuk është për të çuditur nëse nga anëtarët e saj që janë të flyrë me smira dhe dëshira të trupit e të interesave të kësaj toke, të verbuar deri në keqbërje, kanë qenë gjithmonë kritikues dhe shpifës ndaj misionerëve apostolik të Shqipërisë. Mirë po, ata që nuk e dinë se malet e larta janë të plagosura nga shigjetat, kështu gjithmonë dhe ndaj të vërtetës, kështu edhe nga përparimet që bëjnë më të mirën, pason smira dhe veprimi i të poshtërve. O hyj i pavdekshëm, që kjo nuk vjen prej tjetër kënd, por nga dashuria e pakët e prandaj kushdo me sytë e mendjes e të pastruar mirë, e nga çdo terren dhe pasion sensual i titërsuar, të merrte vesh gjendjen e mirët e vajtueshme të shpirtrave që banojnë në mbretërinë e piriote. Patjetër që do të kishte nevojën të rrefente, të kërkonte për nevojë që të skajshme që për misione apostolike ka pasur të kaluarën dhe tani për momentin më shumë se kurrë në këtë vend. Pika 2, të themi të vërtetën, kush është ai që shen një masë të panumërt njerëzish, të krishterë, të përfshirë në tërbime demoniake e nuk shqetësohet as pak. Nuk ka në mëshirë për ta. Ta thonë me forcë se ata kanë nevojë për ndihmë. E kush
kush është të zemërgur që duke e ditur mirë se shumë shpirtra bie në kalbëzim e në kënetë, se shumë shpirtra të shëlbuar nga gjaku tejet i çmueshëm i Krishtit për mungesë të besimit të vërtetë e duke mos e njohur rrugën e qiellit, mund të them se a nuk ka në këto krijesa nevojë që të jetë dikush t'ua tregojë rrugën? Patjetër, nëse bëhet fjalë për turqit të cilët janë më të shumtë në numër se të krishterët, e këta të kthyerit kanë nevojë të madhe që dikush t'ia japë dorën e t'ua heqë vepirinë, në të cilën gjenden, prandaj që edhe pse duket qartë se Satani e mban këtë sekt të poshtër, sigurisht të ishte një vërtet jo më pak, ata besojnë profeti Muhammed është një profet i vërtetë. Këtu shikojmë edhe luftën e besimeve fetare. Dhe e mohojnë në këtë mënyrë misterin e tirinisë, të shenjtë dhe të shërbimit të gjinizë njerëzore të kryer nga Jezu Krishti. Nuk mund ta mohoj askush sepse edhe në librin e shenjtë të Kuranit shkruhet askush nuk mund të bëjë dallime në mes profetëve të dërguarve të mi. Pra, si të krishterët Muhamedit, si muslimanët, Jezu Krishtin nuk mund ta mohojnë. Zoti ynë, që janë themelar, kryesor të jetës së shpëtimit të përjetshëm të besimit tonë, e që për këtë arsye së fundosjes së sigurt të vdekjes dhe të vdekjes së përjetshme që i pret, kanë nevojë për ngushme për predikuese të fjalës së hyjit. Pika 3. Nëse do të flitnim pastaj për krishtërimin, nuk ka asnjë dyshim se ai gjendet mes Kudrës dhe Çekanit, sepse murtaja e mallkuar e turkut në formën e gjarprit të helmuatisur është si një djall i ferrit për kthime të egra me kërcënime dhe këmbëngulje që kërkon të realizojë si edhe për përzierjen në dreka, bankete, pushime dhe zakone të tjera e që me frymën e saj të neveritshme ka helmuar dhe sjellë murtaj në çdo të mira. Pra këto letra janë shkruar, këto dorëshkrime nga rrugët që kanë bërë fretërit në atë kohë, në fshatra, në qytete, në provinca të banuara nga shqiptarët dhe nga turqit e përzierëta asaj kohe dhe duke marrë parasysh jetën dhe gjendjen e atyre. Këto dorëshkrime janë shkruar dhe janë dërguar në institucione më të larta. Për këtë arsye, duhet thënë se të gjitha zakonet e mira që të krishterëve janë turqizuar, gati të gjitha shpresa e sigurt e lumturisë së ardhshme dhe shpëtimi i përjetshëm për shkak të dogmës së mallkuar muhamedane, që secili të mund të shpëtohet nga besimi i tij. Pra të krishterët në atë kohë, duke parë dhunën që kanë nga imperatoria saj kohe, ka këtu autori që ka mbledhur këtë shkrimë, që ka shkruar atë që ka përshkruar, ka përdorur një gjuhë shumë të ashpër. Shumë kanë qenë aq të infektuar saqë janë bërë të pashëndrueshëm, të luhatur e të pafortë në shpirtrat e tyre. Madje kaq ka paruar e keqja saqë pa ndihmën hyjnore nuk mund të thuash se ka një ilaç, po ta shohësh punën vetëm në aspektin njerëzor, që kam thënë vërtetohet, po ta shohësh turkun që jeton më i lëzuar e më i pasur me toka e prona, me fshatra të mira e të përkohshme, se sa të krishterët, sepse u ka thyer qafën një numri të pafund shpirtrash, e po kështu është shkaku që sot shumë njerëz e humbin besimin. Në atë kohë, ku janë zaptuar tokat, patjetër që ka ardhur njerëzit i ka futur në pozitë të vështira, i ka kërkuar takse, i ka detyruar nëse nuk ktheheni fen, të ktheheni në fen time që jo të predikoj unë, do të paguani taksa të rënda, i ka kaluar në majë të shpatës, i ka marrë fëmijët, i ka dërguar në shkretë e tira të Arabisë dhe vetë ka bërë saltanatin dhe tokat tona janë shitur për një femër në harem. O mjerim i madh dhe fatkeqësi e për shpirtrat e ftuar në gjakun e Krishtit, po cili është shkaku fillestar i kaq shumë dëmeve që pësohen, përveç padia e popullsive dhe njohja e pakët që kanë për Jezu Krishtin. Mungesa e punëtorëve dhe pakujdesi, mosformimi dhe verbimi i tyre, taksat e rënda dhe detyrimet titanike, shtypja dhe punët angari që bëjnë, u imponojnë në turqit besimtarëve të shkreta. Pra e keqja është sepse nuk kemi pasur shkolla, nuk kemi shkrime, nuk kanë studiuar, kanë qenë të shtypur në shtëpinë e tyre dhe sot shpalosim arkivat e botës dhe shikojmë se çfarë shkruan bota, pra çfarë shkresash mund të nxjerrim nga sheku më parë që na përkasin ne. Ignoranca është kaq e madhe gjithkund, por kryesisht në malet, saqë jo vetëm që janë panjohurinë e domosdoshme të gjërave për shpëtimin e shpërjetshëm, por ajo që është më keq është se në ta sundon ignoranca që është e prirë për keqbërje dhe prirja perversitet, e cilas nëna e poshtër krijon në mendjet e tyre dy krijesa të këqija, të cilat sikurse u thotë Shën Agostinini, janë gënjeshtra dhe dyshimi, njëra më e mirë se tjetra. Pra gënjeshtra dhe dyshimi me të vërtetë janë shumë të rrezikshme. Janë më e mirë se tjetra. Kjo tjetra më e mbrapshtë se tjetra, njëra e dëmshme e tjetra shqetësuese. Pika 5. Ignoranca. Pastaj dhe njohuria e pakët e Jezu Krishtit shpëtimtarit ton, mes të gjitha fatkeqësive të vdekshme
Mban vendin e parë sepse askush nuk mund të shpërtohet pa njohjen e autorit të shpërtimit. Duke thënë, sikurse thot Krishti në Ungjillin e Gjonit të kapitullit 17, kjo është jeta e përjetshme, që të njohin ty o ati përjetshëm dhe ato që dërgove, Jezu Krisht. E prandaj, ata që me dritën e besimit të krishterë katolik përdorin syrin e mishit, asnjë lloj mirimi nuk mund të duket më fatkeqëse dhe përvajtshëm kur shes se vdekja e përjetshme godet një masë aq të madhe njerëzish për shkak të mos mirënjohjes të Krishtit dhe për mungesë të tij që ti ushqeje me bukën e shenjtë të Ungjillit të shenjtë dhe doktrinën e nënës, kishës. Pra vërec në malet në veçanti, pak nderim kanë në kishat, rrallë shkojnë në meshat, pak i vlerësojnë sakramentet e shenjta. Nuk u japin as pak rëndësi rrëfimeve, gati kot për mendimin e tyre ruhen Eukaristia e shenjta. Pra kemi qenë gjithmonë të etur për të luftuar dhe jo për dije, prandaj se kemi vënë rëndësi absolutisht asnjë dije. Pra vërejtse në malet në veçanti, pak nderim kanë në kishat, rrallë shkojnë në meshat, pak i vlerësojnë sakramentet e shenjta, nuk u japin as pak rëndësi rrëfimeve, kot për mendimin e tyre ruhen Eukaristia e shenjtë, abuzojnë me martesat, u besojnë lehtësisht supersticioneve, besojnë se në gjendje shpëtimi janë muhamedanë dhe kryen një 101.000 abuzime të tjera më shumë vende sikurse do të shihet në relacionet vjetore nga të cilat janë dominuar. Me të vërtetë ato abuzime i shikojmë edhe sot ku në zonat e Arabisë dhe në Turqi biles po martohen fëmijëta me njerëz të moshës 30, 40, 50 vjeça. Dhe po bëhen përdhunime në familje që kanë filluar edhe në Shqipëri. Pika 6. Masa e madhe e kaq shumë të këqijave ndodh nga mungesa e punëtorëve të mirë të Ungjillit, nga neglizhenca dhe nga verberia e të këqive, me që duke folur për male ka shumë popullsi që nuk shohin këtu me shtarë, por vetëm 2 ose 3 herë në vit. Edhe pse shkojnë, edhe nëse mes të tjerëve e kanë zakon të shkojnë të banojnë, janë aq të varfër në njohje, jo vetëm që nuk dinë të shkruajnë, por me vështirësi të madhe lexojnë ritualin e meshës së shenjtë. E ka prej atyre që po kështu nuk ja dalin të lexojnë kuficën hyjnore dhe nuk di të thotë meshën, sidomos duke folur gjithnjë me nderim për zakonet e mira, disa i kanë shkthurur ata, saqë me siguri mund të themi se si është populli ashtu janë edhe meshtarët. Nuk duhet të habitemi. Pra, nëse pjesa më e madhe e krishterimit të shqiptarëve të malëve, që është pjesa më e rëndësishme e krishterimit shqiptar, është si një barkë pa drejtues, si një vresht pa një gard, mbrojtës, rrethues, e pra, e kthyer, e egër dhe që ja kanë marrë frymën ferrat, kithrat dhe bari i keq dhe është si një kale i tërbuar pa fre, e që është gjithnjë në vrapim. Është plot me kurorëthyerje, poligami, konkubinate të turpshme, me hajni dhe grabitje, në fajdije, në grabitin e njerëzve dhe shitjen e tyre si skllëvër, në përbuzjen e sakramenteve me 1000 veprime korruptive. Nuk mund të ndreqen. Mjek shëro vetvetan. Mundim që kanë bërë në të kaluarën dhe e bëjnë edhe tani misionarët në këta male që përmenda. Më sipër, nuk janë vetëm për këta vende që thashë, por riferohen edhe relacioneve vjetore. Pika 7. Në fushat, pastaj kur etërit misionarët hynë në Shqipëri, meshtarët gjendeshin shumë pak dhe këta pak ishin e janë të paformuar, por pak kohë më vonë, nuk e di për shkak të zellit hyjnor, apo atij diallozor, u shuguruan një numër të madh saqë pak fshatra gjenden ku të mos ketë 2 apo 3 meshtar, të cilët po të përjashtosh disa nxënës të kongregatëve të shenjtë dhe të tjerë nga etërit misionar të formuar e të mësuar me vetëm aftësinë që të lexojnë, janë krejtësisht të pashkollë. Duhet thënë, e pranuar se me asistencën e vazhdueshme të misionarëve popullsitë janë shumë të formuara e të përgatitura në gjërat që i takojnë shpëtimit të përjetshëm dhe meshtarët janë të zellshëm e të vendosur në kultivimin e vëreshtit të Zotit, duke celebruar meshtarët të dielave, ditëve të festave dhe ditët e tjera, si dhe duke administruar sakramentet në kohën e duhur, duke varrosur të vdekurit dhe duke kryer funksionet e tjera famulitare, pa paregjikuar megjithatë të mirët ky abuzim mbretëror mes tyre që edhe pse nuk e dinë se çfarë është simonia, pra përfitimi nga kulti i shenjtë, me vetëdije e dinë jo më pak në shumë vende të tjera duke e praktikuar atë, sepse liria e ndërgjegjes që a lejon turku bën që me pushtetin e tij për të siguruar të ardhurat në para, njëra palë përjashton nga famullitë, disa e prandaj nuk mungojnë ata që nuk hyjnë në përdera. Pika 8. Kur në fund të vuajtjeve dhe poshtërsisave plot helme që përmenda u janë shtruar taksat dhe detyrimet të rënda të pushtetit titanik turk, angaritë e përbindshme dhe shtrëngesat e ulëta nga zotërinë feudal që u bëjnë të krishterëve të malëve, si dhe të fushave ku sulmojnë, duhet konsideruar si e vërtetës
se janë të detyruar nga shtrëngimi. Si të thuar që të humbasësh jetën e përjetshme për jetën në këtë tokë, humbasin qiellin për ferrin dhe humbin hyn. Autorët që çdo të mira për të fituar djallin, nxitës i çdo të keqje. Kështu është humbur skurja. Në këto rrethana edhe kushte ka përfunduar benda, pjesa më e madhe e Musia, Bazi, Bandësia, Mati, pjesa e Qermenikës dhe vendet të tjera që për arsye që nuk dua të zgjatëm, po i lë pa përmendur dhe për këto arsye e kanë mohuar besimin e shenjtë. Pika 9. Duke përfunduar pra me fjalën e Shën Palit apostoll që thotë se hyj do që të gjithë njerëzit të shpëtohen dhe të mbërrinë në njohjen e së vërtetës. Nuk mund të shpëtohen njerëzit nëse nuk të rrasin, duke thënë vete, kushdo që e thret emrin e hyj do të jetë i shpëtuar, dhe nuk mund të thrasin nëse nuk i besojnë atij, dhe nuk mund të besojnë atij nëse nuk e dëgjojnë, dhe nuk mund të dëgjojnë nëse askush nuk ja predikon, dhe nuk mund ta predikojnë nëse predikuesit nuk dërgohen. Që nga i pari e deri tek i fundit, ky hyj do që të pranohet nga njerëzit që të shpëtohen, ata që e thrasin emrin e tij. E si rredoja do dhe urdhëron që nga selia apostolike në të cilën rri pushteti suprem, të caktohen misionet dhe misionet dhe të dërgohen për të predikuar dhe të shpallin ungjillin kudo që është nevoja në mënyrë që kushdo që të mund të thras, të besojë atij e të justifikohen e të shpëtohen nga ana e hyjt. Nëse nga ana e tyre nuk mungon e për këtë arsye të dërgojë misionarët që të ndreqin alltarët hyjt, të shumëfishojnë e të përhapë kultin hyjnor, e të përhapë besimin, e të përhapë besimin e shenjtë, të japë dorë njerëzve që janë në buzë të humnerës së ferrit, e të shpëtojnë ata që të mos bien në gëriminën e dënimit të përjetshëm, të shndrisë e t'ia paraqes hyjt. Për këtë arsye që paraqita, pasi u muar vesh nga Papa Urbani VIII, nevoja që ka Shqipëria për misione apostolike, dërgojnë në këtë mbretëri për kthimin e popujve dhe për përforcimin në besim të këtyre popullsive të krishtera, etërit minor, observantët, reformatët të urdhit të Shën Franceskut. Kjo ishte kapitulli 4 i librit Relacion Universal, këto shkrime të shkruajtur të përmbledhura gjatë viteve 1630-1652, të cilat të dokumentet origjinale gjenden në bibliotekën e Fermos dhe janë botuar në këtë libër. Patjetër që unë në familjen time kam njerëz të besimit të ndryshëm, por nuk mund të ndaj nga zemra njerëzit e familjes sime se njëri beson këtë, tjetri beson atë. Beson çfarë të duash, mjafton të jesh njeri i mirë, mjafton mos të bësh keq, mjafton mos të bësh që të shkatërrohet një familje, mjafton që të ndjesh dhimbjen e tjetrit, mjafton që të ndash dhimbjen e dikujt sikur të jetë dhimbja jote. Pra mjafton që të jetë njeri. E qenë njeri është besimi më i madh që mund të ketë një qendje njerëzore, se së fundi feja islame, feja muslimane, ashtu siç e kam edhe në këtë libër që po mundon ta përkthej në shqip dhe do ta shfaq për ju, që është një libër që shkruhet mbi figurën e Skënderbeut, mbi kryenngritjen e Skënderbeut, mbi shkaqjet e kryenngritjes së Skënderbeut, por që është një libër që ka cekur dhe ka theksuar përse flitet për Shqipërinë vetëm në kohën osmanlie dhe pas dhe nuk flitet historinë osmane, pra në historinë osmane, përse nuk është cilësuar për Shqipërinë para kohës osmanlie, kur sipas të dhënave dhe sipas të dhënave historike, populli shqiptar është një popull shumë i lashtë, autokton e trojit e tij, e ka prejardhjen nga Ilirët, nga Pellazgët, kur ka pasur mbretërinë e tij, pra mbretëritë e para që ka qenë mbretëria e Epirit, përse nuk flitet për Shqipërinë para kohës osmanlie, por flitet vetëm për Shqipërinë në kohën osmane dhe mundohemi të ngjisim, të bashkangjisim, të dediktojmë ato çfarë na ka lënë Imperatoria Osmanlie. Unë nuk e pranoj vëlla. Ka ardhur me shpatë, ka ardhur duke vrarë, ka ardhur duke prerë, ka ardhur duke djeg, ashtu siç e ke dhënë këtë libër që janë zhdukur shumë qytete, shumë fshatra, që na është imponuar diçka që nuk është e jona, unë nuk e pranoj. Besoj tek Zoti, besoj tek librat e Zotit, si tek Kurani, si tek Bibla, si tek Tevrati, si tek libri i shenjtë i pejgamberit Idrisit, Enokut, i besoj dhe i lexoj të gjitha, kam një besim të plot të Zotit, i lutem vetëm atij dhe nuk i lutem as kërkujt tjetër. Dhe aq më tepër që me të vërtetë këto vitet e fundit me çfarë kam jetuar dhe po jetoj dhe çfarë po shikoj se çfarë po bëhet, po largohem çdo ditë më tepër nga ato predikime që njerëzit i kanë dhe vdesin dhe të vrasin për to. Un kam një komb dhe kombi im është më i lartë se besimet fetare të sotshme. Por Perëndia është një për të gjithë, për në gjithë botën. Toka është kudo e njëjtë, qentë janë kudo të njëjtë, macet janë kudo të njëjta, pemët janë kudo të njëjta, mund të ketë frutat në ndryshme sipas klimës, sipas gjeografisë, por njerëzit janë kudo të njëjtë. Pra kemi një paraqitje, dy sy, një hund, një gojë, dy duar, një paraqitje. Kto e di që një pjesë e mirë e shqiptarëve patjetër që kanë gjykimet, paragjykimet e tyre, dikush do të shkruajë diçka, dikush do të shajë diçka tjetër, por dua të theksoj se unë dua të shfaq këtë libër me ju sepse janë arkiva ku mbase jo gjithçka është ajo që na ndon ose ajo që intereson disa njerëzve, por ke edhe pika të cilat duhet t'i kemi dhe t'i marrim parasysh. Njeriu duhet të lexojë, duhet të studiojë, duhet të shfaqë. Për sot mjafton. Mirupafshim.